Po këta të tjerët, kush janë? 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 Dhe ja të kemi, më në fund, pas kaq kohë shpritjeje, dita erdhi për të ndezur dritat e shtëpisë më të famshme dhe më të dashur të shqiptarve kudo ndodhen. Kjo është një shtëpi krejtësisht e re, e bërë e gjitha nga fillimi. Një shtëpi e cila do të mbaj brenda historitë e atyre që do t'ju lënë pa gjumë. Histori miqësie, histori dashurie, konflikte dhe çdo gjë tjetër, sepse në Big Brother çdo gjë mund të ndodhë. Është një shtëpi e cila i ofron VIP-ave më të mirën që një shtëpi mund t'i ofrojë. Një shtëpi që nuk ka pasur ndonjëherë më shumë kamera, më shumë mikrofon apo më shumë banor sesa kjo që po shihni. Dritat e saj sonte ndizen dhe nuk do të fiken për më shumë se 4 muaj. Disa prej atyre që në media janë përfolur se do të hynë brenda shtëpisë së Big Brother, janë në fakt duke ardhur për në shtëpi. Të kujt janë këto këmbë që po shikoni tani në ekran? Të kujt janë këto duar, ju thonë gjë, ato tatuazhe që shikoni në krah? I kujt mund të jetë ky sy? Një tjetër banor pret të hyjë në shtëpi, është pak metra larg tunelit që të çon aty brenda. Dhe një tjetër akoma është duke pritur në mes të acarit, në minus 2 gradë, për shansin e të hyrit brenda shtëpisë së Big Brother 3. Pyetjet kanë qenë shumë dhe të mundimshme. Disave u adini përgjigjen, shumicës ose të gjithave do ja merrni përgjigjen tani.